ha katën orkum shtetën më bo. Predi, pa, ta le, qëta s'to? Ju le. Bes. Shka një në mërë, ej, o ju le. Ua, kshur ne far nuse, kshur ne... Ej! S'ke shas? Ua, kshur ne shfar nuse ka e dona, kshur ne? Kshur ne, kshur ne? Kshur ne, kshur ne? Shure, shure. Uaj, nu se ujë fëtot. Uaj, vjerë. E don. E don. Tërë, tërë e donë. Tërë e donë. Hajde e konot. Hajde e konot. Tërë e donë. Tërë e donë. Vjerën. E donë. Bravo të keshën, bravo, bravo, kështu bë. Ti lash këmbë, ti pish dhe uin, bravo. Të rëdhjera, të rëdhjera. Të rënona, noj motër. Hajde këtu, moj, hajde, oj ti. Aska vakë, se që të mirët me halkë. Oj motër, të rënona, bre. Zvjen, oj nëmë, oj nëmë. Hajde këtë qëroj nëmë, që akumë bo. Që me parë në usave, shë arik qërën, arik qërën i jo. Jo t'la zrune. Kuj shqitre. Shke me thonë, a o bol, mi moj kom shtë. Ja, dhe pak, a në 2 minuta. Që me thonë, shka me thonë. Ja jem, oh nusja nënës. Oh, djali jem, sa i bukur është, po nusën halomat bukur e kam se djalin. Ah, këqire ti nusën tënë dhe kutë të nëjtë. Po qa vjera është kjo që e vesh fustanin gati njësoj si nusja. U, pu, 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 pu. Oj, rria jem, këta dinve qka është ljupir dhia, këta s'din qka është shiri, oj, qika jem. Shkështë të dhia, shkështë të dhia. U, në skina dhia, shqipni ju ljop që i kene. Shka? Shqipni ljop pak që i kene, bleja nusës do lira. Ja, se ti ti e dhija për ki. Na dhija s'ke na i kuna ti. Ti jetojsh në katune. Na jetoj në amitis disqerit. Këta janë në Amerikë. Qka po ki donë? Me delme. Me delme. Ja, kjo s'dina s'ka është delja s'nusja s'ku gjo. Qime ke me delme? Hajde, hajde, hajde me kojnate. Qa janë të nënë? Ku, ku, shkan? Jo, për nusën të me ti mos falj, kunat. Ti këqyre nusën të ndë, për nusën të me ti mos falj, të lutëm. Ani, se posh nusën të ndë, një kutuar me jene. Kështë ka marrë rrume halep, kohë. Me mu, gjdo këjshi që dalë, unë e vjen të pa me jene. Mosë me këtë nusë, nusëja jeme, nusëja jeme, nusëja jeme. A mosë që dashuru nusën të ndë. Po, unë e djallin të me du nërmal që edhe nusën ka me dasht. Qka t'i kërë? Nusën, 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 me shkrima, me vëzatullë kukë. Nga keni atë, që arë vim e në dymi, bëdë e në dymi, nga keni atë, që arë vim e në dymi, nga keni atë, që arë vim e në dymi, nga keni atë, që arë vim e në dymi, nga keni atë, që arë vim e në dymi, nga keni atë, që arë vim e në dymi, nga keni atë, që arë vim e në dymi, nga Me polna i sanë interesantë, i bi. Shka ke pak e të të vizatë të me? Kjo është shumë interesantë. Nusën të me qëfar dorsë me kumë bohe. Ha, pre, së të bërë i kjo. E vizatë të në përësënë, që edhe? Dhe i 100.000 ma për pjetë kumë adjo. 100.000 euro, o, bibi, janë 250.000 të qesi me. Ti mi shqit, ato dhe të lopë asë i ki. E ku është? I kam krejt gjemë në gërbet, këtë punojnë. Po i kam djemë të gjithë... Jo me shpo dini jo për të rrëma. Aj, nusja jem, djemë të këtina punojnë këtë bau shtela, mëjnonën. Jo, të anë të sabajnë, këtë gjasht punojnë. Jo, valla. Keni gabim. Djali në ne kom model, është manken. Keni gabim. Jo, djemë të gjithë, bau shtela.
Hiç djali jem është biznismen e tëna i ka djali jem. Djali jem të këpatja dhe leu dhe leu dhe jem. Për është që kupit me pare, kupit me pare ka. Djali të në këpatja dhe leu dhe jem. Aj, kuna. A ju të laftu, se për jam zërshë, me keni lati për njëm të mi. Na, jena matë miret, kretë. Vim nga pushimi, në pushime. Shka më të përre që në hajnë. Shka e përre, shka e mojnë me ditë se gjëlezojnë. Shkërri ma gari, më putim. Hajde nusë, që e nusëja jam e që. Shkërri ma gari. Kjo ishte nusë, të thamë që s'ka e përre që në hajnë. Shkërri ma gari. Oj, kuna, shko me dhja për të lasin atje, shko atje. Shkërri ma gari, putik ma gari, shko. Si fake të... Putik ma gari, për sigur jem më e mirë, po mas teja, para teja, para teja. Që, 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 po e lavdrune ku ka mojnë, e zatune ku shko ka sërë. Qërma nusën, 2 metra. Qërma, qërma nusën, qërma, qërma. 5.000 kubik. Oj, hajnise. Hajde se përna për shoferi, hajde. Hajde, shumë disim kamerën, oj, nusëja e me bukur. Që mani nusën, sa e bukur? U, zat, o, zat. Unë s'kom në mujas me lavdrune, përshkjë Qka ki moj t'i kunat, se për kemi rëmë t'i opi shkoqë, se është haram, si t'u dit asë me full, si t'u dit. E ki myt burin, e ki mut t'u fol e ki myt. Ja, më la hesh. Ki met, pa bur, t'ta. E ku marrë një t'vjetër. E unë t'u dit në do e kam, po, rriti qa t'u. Ha, shkëllu i magarin, po t'përlet magarin, po butik në kun. Na, shërë, kemi magara, sene, ju kene, katunit kene. Katunit kene, katunit kene. Na, që të të shërë një kene putës. Hajë, na, shërë një kene. Falem dirit, mos dil një mo, Jo, ka jena shpit, në shpit tonën. Hajde, shkoni ju në shpit, në për shpijat juja, hajde. Ju në artë musafir neve. Kërë emisioni. A më në mundru të api hekim o të shto, prima muzika api hekim. Kude? Shkaj nga qytet, qytet. Hajde, une pe heke. Si për shtyranin ke pa mu. Une për dhe shto. Qytet, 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 qytet. Halo, era katunit janë. Halo, era katunit janë. Ma të vajnë të ty, e kur të hikë e te. Ma shpinët, i se i të dhe. Lumë janë, në në të vajnë, nusë e për s'ka marë. Ju asë të lasë drune, hashtë kërëri me gërë. Rushë këna, në që më lëkumi. Ti pështë ju është me rejën tonde. Ju të fatë e në të fatë. Ka dalë kur të poloj, ka dalë kur të polë. Ka dalë. Një emision i bukur të qenjë. Në akë të në është, ha? Vjena të të bërë. Vëlla, ti keme dalë favoritë, ti bërë. Apo më në më me hirë. Për zemër. Ti keme dalë favoritë, ti keme dalë që bërë të ka dhe. Ti bërë lau me mu. E, ka dalë se jasë në të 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 të